Balluku është, siç thashë, tiranse. Po të shpjegojmë termin tiran ne i bie t'i referohemi gjuhës së vjetër pellazgjishte, ilirishte, shqipja e vjetër, helenishte, greke. Tiran do të thotë vrasës. Pra ajo, në qoftë se ti do të ta vrasësh, ne kemi vrarë. Ju kujtohet besoj në një deklaratë tjetër televizive, unë kam thënë, tironsit janë vrasës. A të vrasin me fjalë, a të vrasin me tjegullën e shtëpisë. Ajo është mbesa e një njeriu që ka qenë, e theksoj, ka qenë atentatori i Tiranës. Pra, çdo gjë mund të ndodhi në qoftë se kërkon ta vrasë. Ajo është nënë e dy, dy fëmijëve, më duket, dijeninë time. Ajo është është jo lubi në kuptimin që e thotë uh, dikush tjetër. Jo lubi në vjedhje. Unë nuk besoj se Belinda Balluku ka vajtur me 6 milion euro i ka depozituar në Zvicër. Nuk e besoj. Se të drejtën e ka, e merr valixhen diplomatike, e lidh në dorë dhe s'ke ç'i bën asaj. Nuk mund t'ia kontrollosh. Nëse e ka bërë këtë, duhet të kthejë sendin e vjedhur. Nuk besoj si tiranse, nuk arrij ta konceptojnë që një zonjë me origjinë Çekrez, e theksoj, Çekrez, uh, Qinam, që është në kufi të lumit Tërkuz, që e përmendëm dhe herës tjetër së bashku, zotni Guri, të, të jetë hajdute e kësaj forme, nuk e besoj. A mund të jetë detyruar ajo në vjedhje? Ajo thotë po, për arsye gjeostrategjike politike, unë thotë, dhe deklarata e saj me Turqinë, nuk e di, ndoshta ka siguruar azil politik atë që nuk e siguroi gjyshi vet në atë kohë që s'kish si ta siguronte. Por ai e tha, kemi dy vezë tha, diktatorit. Veza jote tha, thyu vezën time. Që do të thotë, ata u bënë gati për grusht shteti. E them këtu ke ju për herë të parë. Grupi i Beqir Ballukut, Hito Çakos, ë vetëm ky gjenerali s'ka qenë dakord. Petrit Dumja, sa ata në një rreth të ngushtë kur kanë ngrënë mish qeni në Durrës. Mish qeni sapo kishte ardhur nga Kina. Beqir Balluku e kishte shpëtuar diktatorin Enver Hoxha në 1956 me konferencën e Tiranës dhe nga 56 deri në 71 72-shin që u kthye Beqir Balluku që është gjyshi i, i Belindës i bie që donin të rrethonin komitetin qendror me rrethu komitetin qendror me tanke ç'do të thotë grusht shteti dhe derisa ishte bërë grushti i shtetit në uh, Turqi disa herë pritej grushti i shtetit i kolonelëve të zi në Greqi. Këta thanë po e bëjmë ne në Tiranë, po e heqim qafën. Edhe është termi i thënë që thotë për herë të parë ke ju. Veza ime ishte më e dobët se veza jote, i ka thënë Enver Hoxha. Të lumtë ma hodhe. Uh, Beqir Balluku i kërkoi një herë dorëheqjen diktatorit Enver Hoxha. Ai nuk e la që t'i jepte dorëheqjen. Rasti me Ramën vjen që mbesa e ish zëvendës kryeministrit, ministrit të mbrojtjes të diktaturës, Beqir Balluku nuk jep dorëheqjen. Për mendimin tim, duhet ta jap dorëheqjen se edhe nëse ajo do të dënohet, i bie që do të marrë me vete dhe kryeministrin. Duke marrë me vete kryeministrin, i bjen që është një organizatë e korruptuar. Pra qeveria nuk është më qeveri, po është organizatë e korruptuar. Për këtë konservatorët herë pas here kanë thënë kryeministrit hapu në qeveri gjithëpërfshirëse. Ndryshe do kesh dhe problem ndoshta jo për ta kaluar oqeanin se në dijeninë tonë ka një ftesë për datën 14 të nëntorit tani për të vajtur në certifikimin e kryetarit të bashkisë New Yorkut, i cili tha jam një islamist, domethënë jam një socialist, jam një radikal dhe çfarë tha. Unë nuk e di se si do të veprojë qeveria Trump me këtë lloj personazhi, i cili imponon në një vend me shumicë kristiane, imponon islamin radikal. Nuk e di, a do ta çojë drejt organizimit të një organizate siç ishin ato afër Bin Ladenit e në të thash se USA-t çfarë kanë bërë? Kanë shkuar për të prishur çerdhet uh, islame. Tashmë çerdhja islame i vjen në New York. Kjo është e rrezikshme për 23 milion banorë të atij qyteti. Rikthehemi. Rikthehemi sërish tek Balluku. Çfarë lidhje ka me Ramën? Është vajtja pra që do të shkojë Rama atje. Unë e këshilloj të mos shkojë. Pse? E këshilloj të mos shkojë se ka një rrezik. Bie avioni, nuk gjehet kutia e zezë, është trekëndëshi i Bermudës përpara se të shkosh atje. Domethënë janë shumë gjëra. Ne e kemi dhëndër atë, e kam thënë dhe herë tjetër tek ju. Ne duam ta mbrojmë. Këshilla ime është të mos shkojë. Si nuk va, shiko. Në Bruksel, a e dini pse s'vajti? Se kishte probleme avioni. Pikërisht. Me avionin kishte apo i kishte me zyrtarët? Se ai tani ka 6 muaj që është kundërvënë presidentit Trump, apo jo? Është i është vënë presidentit të paqes botërore. Kjo është një gjë e rrezikshme. A e shtyn, e shtyn dikush Ramën që ta bëjë këtë punë? Njëherë e shtyu Macroni me këtë Ali Alijevin që e tha herës tjetër. Njëherë shkoi në Londër, e tha prap një përrallë atje, shkoi në Berlin, tha përrallën tjetër. Shkoi këtu, u përqafua buzë në buzë me këto, ça janë këto? Me humbja, si quhet? Se humbja ne në shqip i themi kur humbet diçka. Ka filluar Rama të humbasë terren, i rrëshqet toka nën këmbë. Unë nuk kam qejf t'i rrëshqasë avioni. Është kryeministri i Shqipërisë, janë vrarë 34 kryeministra, kemi thënë këtu ke ju, herë tjetër, pse duhet vritet një kryeministër tjetër? Kaq mund të jetë rreziku? Është përgjigja e pyetjes tuaj drejtpërdrejt kjo. Unë nuk e parashikoj që, që mund të ndodhë, po edhe mund të ndodhë. Tani që flasim bashkë, nga informacion konfidencial e theksoj, nuk duan ta shohin me sy Edi Ramën, sidomos stafi i presidentit uh, Trump. Stafi zyrtar flasim, ë? Nuk duan ta shohin me sy. Mirëpo, ka një gjë, presidenti vetë është njeri e, tolerant. Jeta e tij e ka bërë atë që të jetë detyrueshëm tolerant. O, ka një zgjidhje Edi Rama, nëse shkon drejt qeverisë tranzitore, e theksoj, e kemi thënë, nëse avokati i popullit kalon në drejtim të veriut mundësisht një katolik, o, atëherë mund të ketë një ulje të tensioneve midis Edi Ramës dhe zyrës ovale. Ja bëj ftesën zyrtare, është informacion konfidencial. Ju mund ta shikoni këtu, domethënë se s'mund ta themi në publik, njeriun që komunikon Nuk mund ta themi në publik, nuk e kam të lejuar ta them. Ka pasur shpeshherë aludime që dosja McGonigal është në hetim e sipër dhe nga momenti në moment mund dalin, po themi, informacione që mund të implikojnë kryeministrin Rama, sidomos media e djathtë e ka raportuar shpeshherë këtë gjë. A, a mendoni që është në rrezik kryeministri Rama? Po, unë mendoj që është në rrezik edhe Sërish konfidencial është informacioni që mundet edhe ta bllokojnë, të mos e lejojnë të shkojë në atë takimin që ka atje, për arsye të hetimit. Domethënë mund ta thërrasin, është rasti i Ramiz Alisë, ë, e ka ndodhur në 90-ën kjo. E kanë thirrur dhe ai ka humbur për 14 orë. Unë nuk dua që të përsëritet ky rast për kryeministrin Edi Rama. Nuk dua është kryeministri i Republikës. Ne nuk njohim zgjedhjet. I ka vjedhur, i ka bërë, s'ka bërë zgjedhje të lira, të barabarta, vazhdon me presion mbi presidentin Trump përmes fondacionit Soros, ju e vini re besoj. Nuk kalojnë dy javë pa bërë një presë. Tani, të bësh shaka me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është gjë e rëndë. Shpresoj që Rama ta dëgjojë këshillën tonë Unë i them mos kalo më tanë. Ai të bëjë si dojë. Kjo është shkojë deri në arrestimin e tij nga jo, FBI? Jo, arrestimi nuk bëhet. Jo, jo, bëhet një ndalim për të për t'i vënë përpara dokumentacion që e përfshin në atë që thatë ju. Lëvizja e korruptuar McGonigal. Ata, jo, pavarësisht se ne kemi ligje ekstradimi, Shqipëri, a, USA dhe USA Shqipëri, është ligji të cilin unë vetë e kam abstenuar se unë nuk jam dakord pa vepruar shteti i së drejtës, jo unë si person, se unë si person po se po, po dhe vetë Akademia Konservatore, vetë Partia Konservatore, nuk është dakord mos funksionojë sistemi gjyqësor në Shqipëri dhe ti të më marrësh mua nesër në Amerikë, pse dikush atje mund të ketë bërë një, po themi, kallëzim ndaj meje. Nuk isha dakord me këtë dhe kam abstenu, nuk e kam votu kundër, sepse ky është ligj i rikthyer që nga koha e monarkisë. Pra, në këtë koncept, Edi Rama, edhe një herë, këshilla ime është se s'dua ta ul nivelin, ta çoj tek niveli i krushqive. E t'i them të të ruaj tani si krushk, se unë jam krushk më i parë se Edi Rama, me moshë. Po Edi Rama s'është i vogël, është 61 për 62 vjeç. Pra, ka vetëm dhe vetëm një zgjidhje. Vajtja në vakancë presidenciale, pa marrë me vete të drejtën e vetos që ka parlamenti e, ta kthejë në republikë presidenciale. Këtë, nëse ai ka një mendje të tillë, duhet ta hedhë në referendum popullor, sikurse duhet të hidhte ligjin ë superliberal. Zoti Gjuzi ka pasur një deklaratë të një analisti në media që Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë shpallur non grata një ministër qeverisë Rama. O, në dijeninë time, ë është një listë që qarkullon prej 4-5 vitesh me 96 emra, nga këta normalisht që ka dhe brenda ë brenda Partisë Socialiste, që vazhdon të jetë deputet, por nuk është në nuk është ministër aktual. Nuk është. Dhe tani me hamendje, po të hamendësosh, mund të thuash në emër, po nuk më vjen mirë tani të them unë për dy bashkëkryetarët që duan me bo kodin zgjedhor 10 vjet që të mos ketë zgjedhje të lira të barabarta. Rasti Gjiknur Bylykbash. Më kupton? Domethënë mund ta aludojmë që mund të jetë Gjiknuri, por nuk kam informacion se s'mund të flas. Nëse s'ke informacion të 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 sigurt nga njerëzit brenda administratës amerikane është apo të paktën brenda Partisë Republikane Amerikane, s'mund ta thuash. A mund të pritet ndonjë vendim i mundshëm së shpejti lidhur me non grata të parë dhe nga situata politike në Shqipëri? Po ju vutë re që u dha një sinjal për heqjen e non gratave. U bë rasti Dodik apo jo? Pyetja është, po rasti Berisha? Ne këtë e kemi trajtuar herë tjetër këtu tek ju. O, unë nuk jam në gjendje të korrektoj doktor Berishën për zgjedhjet e tij në lidhje me uh, listën 27 deputetë Soros. Ju besoj e vutë re votimin aty 77 apo jo? Ose në bashkim votash 105. Ne kemi thënë janë 110 deputetë Soros, janë mbajtur peng. Shiko, a jam unë me ju në intervistë tani? Po jam me, me dëshirën time, apo jo, me bashkëbisedimin tonë. Paraprak që ramë dakord të jemi në këtë intervistë. Edhe tek fondacioni Shoqëria e Hapur Soros e shqyer i them unë, ka video regjistrime të problematike, se s'mund t'i them të llahtarshme, se edhe mund t'i them, po. Pra mbahen peng, janë disa njerëz që mbahen peng. Për, për Video të pushtetarëve, të zyrtarëve të lartë? Po, po. Edhe deputetëve. Prandaj e votojnë ligjin ata, se s'kan ku lëvizin. Zoti Gjuzi, është miratuar ligji i barazisë gjinore. Po. Çfarë qëndrimi mbani ju? Ne e jemi shprehur, ne jemi shprehur që ky ligj dëmton familjen, është retushuar pak, është zbukuruar pak nga varianti i parë, po ka ardhur pikërisht brenda 24 orëve që dhe gjykata amerikane, mos harroni, ju që na shikoni dhe na dëgjoni, ka marrëveshje bilaterale USA Shqipëri për ekstradim. Presidenti Donald Trump ka thënë agjencia apo fondacioni Soros do të shkojë në gjykatat amerikane për uh, shoqëri jo vetëm korruptive, por dhe shoqëri krimi. Atëherë, si ka mundësi t'i kundërvihesh presidentit amerikan dhe gjykatave amerikane kur je vend anëtar i NATO-s me një ligj që është super liberal? Okej, është e majta këtu, po e majta këtu është me një certifikim të pacertifikuar për çështjen e zgjedhjeve, pra nuk e ke shumicën. Duhet referendum për këtë. Dhe për këtë ligj duhet referendum. Ato e kanë miratuar ligjin, do hyjnë në fletoren zyrtare dhe ne s'do kemi mundësi të flasim më për grupin LGBT. Apo jo, do të na ndalojë. Do të na vendosë gjoba. Jo mua, se unë jam pensionist, s'mi merr dot parat nga pensioni, se s'e lejon ligji. Po të merr makinën, të merr orën, të merr kompjuterin, të merr telefonin, të gjen në rrugë, të ndalon policia e shtetit dhe zyra përmbarimore, edhe të sekuestron telefonin ai. Që telefonin mund ta sekuestrojë me vendim gjykate vetëm prokuroria e përgjithshme, po prokurorët, edhe prokuroria speciale, SPAK-u. Çfarë duhet bëjnë Jam, shqiptarët më në fal, tilla raste? jam kundër atij ligji. Konservatorët janë kundër atij ligji. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët në në këtë në këtë rast? Në këtë rast, shiko, unë i referohem përherë doktorit se ai ka pas administratën për 13 vite në qeverisje. Po s'duhet harruar se është një ligj i kaluar dhe prej tij në 2011-ën duket, 2010-2011-ën. Ë njerëzit nxorët fotografitë me dy ekstremistë superliberal të grupit LGBT. Do të thotë, doktori tani është kthyer në konservatorizëm. Okej, dakor, nuk është vonë asnjëherë për t'u kthyer. Por ka një problem. Ka një problem shumë të madh këtu. Kush është problemi më i madh? Edhe theksova, shkatërrimi i familjes, shkatërrimi i traditës kombëtare shqiptare. Do me thënë, është bërë konglomerat dhe unë tani do ta them këtë, që Edi Rama duhet të vërtetojë me ADN a është shqiptar apo është anti-shqiptar në konceptin edhe biologjik. Do me thënë, a është me gen shqiptar apo jo? Se kështu i bie që nuk është. Biles sipas disa studiuesve që ne këshillohemi, rasti i Akademisë Konservatore, ato thonë, kërkoja ADN-n. Unë i kam thënë që bëj ADN-n për të qenë mbret. Tani ky nga mbret kërkon të çbëj. Pse se ka Danimarka këtë? Pse e kanë vetëm shtetet me republikë? Këtë super super liberalitet për ta përfunduar tek forma e mbretërisë. Okej, le të bëj referendumin, kemi thënë, për ndryshim të formës regjimit, republikë presidenciale, republikë siç e kemi, që për mua është e dështuar, derisa presidenti, domethënë, është nën hetim penal, derisa presidenti shkel nenin 115 për çështjen e kryetarit të Bashkisë Tiranë, derisa presidenti është vendosur gjeneral pa dhënë dorëheqjen president. Jemi në kushtet e grushtit të shtetit. Atëherë, bëj republikën presidenciale, bëj republikën uh, siç e kemi, të dështuar, ose ndrysho formën e regjimit. Në ndryshimin e formës të regjimit ka një problem, që do ta them për herë të parë këtu te ju. Melanie Trump është ilire. Në dijeninë time, me nënë katolike, me baba ortodoks. Që do të thotë, edhe në pamje ajo është ilire, po ta vini re. Në këtë koncept mund të kishte një monarki sllovene ka qenë dikur, kroate, serbe, malazeze, maqedonse, shqiptare s'ka qenë, se ne në dinastinë e 7 kemi Ahmet Zogu i parë, mbreti i shqiptarëve. Dhe pretendent për fronin janë Loris Kastriota, edhe Edi Rama ka thënë që unë jam nip oborri, le të bëj ADN-n, këmbgul. Edi Rama duhet të bëj ADN-n. Ose del nip oborri, ose nuk del me biologjikisht nuk del shqiptar. Dhe po s'doli shqiptar, biologjikisht i bie që ne na ka drejtuar këtu një 007 botërore. Pra, rikthehemi. Po të jetë puna për 007 botërore, ne kishim Princ Vidin këtu. Okej, le të vijë Melania atëherë. Me Baron Trump. Nuk e them pa shaka. Të? Midis shakas dhe të vërtetës, ka diçka aty në mes, apo s'është kështu? Ka pasur një vendim të Gjykatës Kushtetuese ku rrëzoi vendimin e Këshillit të Ministrave për për të shkarkuar Erion Veliajn nga kreu i Bashkisë Tiranës dhe dekretin e presidentit Beke për zgjedhje të reja në Bashkinë Tiranës. Si e cilësoni këtë vendim dhe a ka Presidenti i Republikës i rikërkoi dorëheqjen. Ka shkelur kushtetutën nenin 115. Jam kundër Erion Veliajt. Arrestimi i Erion Veliajt ka qenë i ligjshëm në kushtet e normalitetit të ndalimit për arrest në zyrën e tij, nuk kemi shkelje këtu, por ta çosh në 41 biz Erion Velinë nuk shkon. Pavarësisht se ai ka përgjegjësi në vrasjen e Ardit Gjoklajt, i cili nuk ishte i certifikuar në listë pagesë, siguracioni, apo jo, ndryshe familja e tij do të merrte siguracionin për humbjen e djalit. Mirë djali humbi, pa siguracionin s'e merr. Pse se ti s'e ke regjistruar një dokument? Atëherë, a është Erion Veliaj i korruptuar? Kujtim Gjuzi, Partia Kombëtare Konservatore, Akademia Konservatore, kërkojnë shtetin e së drejtës. Nëse shteti i së drejtës e vendos Erion Veliajn që është i fajshëm në gjykatën finale, që do të thotë shkalla e parë, ë rasti i, i kësaj i, i shkallës së dytë, pastaj kemi gjykatën e lartë, Pastaj kemi gjykatën kushtetuese se tashmë është fut në kushtetuese. Kryetari i bashkisë neni 115 dhe pas kësaj normalisht që është i detyruar t'i drejtohet kujt? Gjykatës Strasburgut. Është i fajshëm, s'është i fajshëm. Ne mund të akuzojmë atë për inceneratorët. Ne mund të akuzojmë atë për njeri të korruptuar. Ne mund të akuzojmë atë për euro të mykura. Mund t'i ketë bërë gruaja e atij dhe ai s'ka bërë gjë, s'ka pas dijeni. Këtë duhet ta vërtetojë kush? Prokuroria, gjykata me të gjitha vendimet dhe ky quhet shteti i së drejtës. A mund të rikthehet Erion Veliaj siç kërkon Edi Rama? Në mënyrë absolute jo, se i bie që Edi Rama është trembur nga amerikanët, është trembur nga votimi i Erion Velias, edhe i bie që ka rënë pakicë Edi Rama. A është Edi Rama në pakicë? Po, brenda Partisë Socialiste është në pakicë në këtë moment. Derisa zëvendëskryeministrja, sipas edhe asaj që thatë ju, që është në, në dokumenta që fyen e shan, i bie që të gjithë e fyen e shajnë. Unë vetë si konservator nuk dua ta shaj. Pse? Është kryeministër. E ke pranu kryeministër, e ka pranu edhe opozita me 50 plus një mandate në parlament. Çfarë? A është në rrezik Rama që mund të bëhet një marrëveshje e fshehtë mes Ballukut dhe Veliajt për ta goditur atë? Nuk besoj se muslimanët do të rimarrin më Partinë Socialiste. Kaq është komenti im për këtë rast. E doni me zbardh? Partia Socialiste Kriminale Komuniste e Punës është drejtuar nga diktatori Enver Hoxha, i cili thoshte ishte ateist, po ishte djali i Hoxhës. A ishte djali i Hoxhës, a ishte djali i Bimbashit, a ishte djali i Çerçiz Topullit, kjo prap do ADN. Kjo problemi Kuplaras tash. Se jemi ke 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 bashkia Kuplara që ne e kemi akuzu, domethënë, të martosh gra me gra te bashkia pa ligj, do të thotë ka qenë shkelje. Vetëm për këtë shkelje, shfrytëzimi i pozitës zyrtare, Erion Veliaj duhej shkarkuar, vetëm për kaq. Atëherë, a mund të bëjë një marrëveshje Belinda Balluku thatë ju me Erion Veliajn për të rrëzuar Edi Ramën? I ka frenat Edi Rama në dorë. Atë mund ta rrëzonte vetëm Gramoz Ruçi, i cili nuk është i prirur ta rrëzojë. Nuk ka qenë i prirur, bile se ka mirëpritur dhe për këtë nuk është se nuk ja kemi thënë zotit Ruçi kur kemi ndenjur 90 minuta ja këtu ku, ku bisedojmë së bashku. Se kemi bisedu me të për çështjen e avokatit të popullit, domethënë i ke marrë të gjitha. Tash bëj një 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 këshillim tani se më duket se s'po merr vesh Rama ku po shkon. Se Rama po bie në greminë teknikisht. Balluku e zhyt në greminë. Boll të japi deklaratën, më ka urdhëruar ai dhe s'kam pas çfarë t'i bëj. Se ajo thotë, sipas asaj që thatë dhe ju, unë se nuk e kam dokumentin në dorë që ta flas për të vërtetë. Po po t'i ketë thënë gjithë ato gjëra, jep dorëheqjen moj vajzë e mirë dhe shko. Ku do shkosh? Arrest shtëpie do shkosh se ti je familjare me dy fëmijë, në dijeninë time je kryefamiljare. Nuk shkon në burg. Belinda Balluku nuk shkon në burg. Nuk shkon në pranga. Ajo shkon në arrest shtëpie, po. Dhe duhet dërguar për mendimin tim deri kur të thotë të vërtetat. Unë e ftoj si vajzë e Tiranës të thotë të vërtetat. Mos harro çfarë ju kam thënë zonja zëvendëskryeministre në seancë plenare, kur doni të bënit ligjin me marr pronat pa vendim gjykate. Dhe ti atëherë dhe ju më falni, u tërhoqët në atë rast. Po që të kesh fyer, domethënë, në këtë palloshi, e ku dëgjon se çfarë është ajo, si t'i nxe goja një herë. Ose pastaj je krejt e paarsimuar, domethënë edhe. Po ça me të bo tani, gjyshi jot biçikletaxhi ka qenë dhe u bë kriminel në vitet e okupacionit fashist. Ka vrarë njerëz, gjyshi. Ka vrarë njerëz në dorë të vet. Apo do të them një gjë tjetër, Belind. Foli asaj gocës, si e ke atë? Ça e ke atë, gocë halle e ke atë në Amerikë. Se në fillim shkoi e rrihet ajo, pastaj nuk dohet ta njihje më. Ajo vajza nga Durrësi. Emrin s'mund ta themi se s'e kemi të drejtë. Zoti Gjuzi duhet të kaloj pak te zhvillimet që po ndodhin në Kosovë. A është kjo një lloj, po themi skenari për të eliminuar Albin Kurtin nga pushteti dhe nga që vetëvendosja, pra po i bëhet një puç Albin Kurtit? Shiko, po të jetë puna për puç, Albin Kurti është marksist. Është çik vështirë që t'i bësh puç. Por Albin Kurti po fiton kohë. Ka 10 muaj që qeveris si kryeministër në detyrë. Që do të thotë mban peng Republikën e Kosovës. Tani duket që ka marrë peng dhe presidenten. Sipas deklarimit të një ish kryeministri të Republikës Kosovës, presidentja është në shkelje kushtetuese me emërimin e dytë për Glauk Konjufcën. Problemi i tretë është se Albin Kurti thotë dua të jem edhe zëvendës kryeministër edhe ministri i jashtëm. Domethënë, të mbaj peng gjithë agjendën ndërkombëtare të Republikës Kosovës. Ne si konservatorë e kemi akuzuar Albin Kurtin se nuk ka marrë njohje ndërkombëtare. Që do të thotë ky do ta mbaj peng akoma këtë apo do të riparojë veten e vet? Kë do të mbaj peng? E bëj ftesë presidentes, tani kjo ka ndodhur. Nuk e dim. Ndoshta mund të blejnë 5 deri në 6 mandate të kalojnë 61. Po quhet qeveri në blerje. Dhe këtë amerikanët nuk e falin. Amerikanët kanë bërë luftë, kanë gjujt Beograd. Kanë gjujt Beograd, Bill Clinton ka gjujt Beograd. Të gjujt Beograd do të thotë filloi lufta e tretë botërore. Mirë po, konjunktura ndërkombëtare ashtu ka shkuar. Secili vend në vendin e vet. Shqipëria e madhe thot presidenti amerikan. Çfarë do të thotë Shqipëria e madhe? Mos do të thotë një mbretëri e madhe, meqenëse ka dhe 3 vite presidenti dhe Melania Trump të vit bëhet mbretëresh e, e Ilirisë le të bëhet për mua, për mua s'ka asnjë gjë të keqe. Për mua si kujtim, nëse më thua gadishulli ilirik është i përbërë nga raca ariane dhe shqiptarët që normalisht janë etnikisht më të pastrit këtu, le të bëhet. Le të bëhet. Ne për këtë kemi luftu. Gjergj Kastrioti për këtë ka luftu. Që gadishulli ilirik të mos kishte punë me Turqinë. Në këto kushte, Vjosa Osmani, le të shpresojmë që nuk ka gabuar. Ju e dini shumë mirë që Vjosa Osmanit në seancë plenare, kur e ka braktisur Edi Rama në cilësinë e kryeministrit, nuk ka qenë aty, Kujtim Gjuzi ka dhuruar një stilolaps kuqezi. Ju kujtohet, besoj. Stilolapsi kuqezi çfarë ishte? Është një metaforë, po mund ta themi edhe fizikisht, domethënë për të mbajë shënim këtë. Ky a akuzova unë Edi Ramën të vojë ADN-n? O për mbret, ose të na thotë është shqiptar apo jo, se me veprimet që bën po duket antishqiptar. Tani ti them unë Vjosa Osmanit je antishqiptare ti për nga mbiemri i them unë. Do më u kthy në neo-bizantinizëm. Pse? Vjosa Osmani, a është muslimane me origjinë? Po. Albin Kurti? Po. Ky Glauk Konjufca? Po. Kryetari i parlamentit si ishte ai? Basha e kishte emrin ai? I bie katër musliman. Po mirë, Lek Dukagjini, princi i, i principatës Dukagjinëve, që shkon deri në Prizren. Pse nuk paska atje një kryeministër katolik, një kryetar kuvendi katolik, një uh, president katolik, që nga 1991 që ka shpallur pavarësinë uh, presidenti profesor doktor i ndjeri Ibrahim Rugova. Pse punohet kështu? Pse punohet kështu kur protokolli i Shqipërisë i vitit 1912 është kryeministri musliman, me që është mazhoranca islame e besimit, zëvendës kryeministri katolik. Kryetari i kuvendit nëse do kemi do të jetë ortodoks, dhe ka qenë Lef Nosi, Dom Nikoll Kaçorri edhe Ismail Piqemali. Pse prish ky protokoll? Atëherë, unë këtu i kërkoj llogari edhe presidentes. Vjosa Osmani. Shiko, aq sa më lejon etika, ëh, t'i kërkoj llogari. Zoti Gjuzi ka pasur një deklaratë të fortë nga Alfred Cako, i cili ka deklaruar që Sokol Olldashi është vrarë. Ndërkohë, Edhe një herë? Që Sokol Olldashi është vrarë. Po. Ndërkohë, uh, ne të gjithë e dimë ose të paktën zyrtarisht është thënë që ai ka bërë aksident. Po. A ka ndonjë gjë që fshihet në këtë mes, pra ka ndonjë gjë që Cako ka ndonjë të vërtetë këtu apo thjesht aludon? Alfred Cako është një deputet në dijeninë time i legjislaturës së tretë. Do të thotë që nuk është gjë pa gjë. Në këtë koment unë do sillem vëmendje një gjë. Doktor Berisha, kur do të kandidonte Sokol Olldashi përballë Lulzim Bashës, u duk qartë që mbajti krahun e Bashës. Pyetja është, pse e mbajti Sali Berisha krahun e Lulzim Bashës? Jo hapur fare, por në një farë mënyre. Kur i tha Sokolit, Sokol tha, shiko, Sokol, dëgjo, Sokol. Këto, domethënë, nuk janë për të akuzuar doktor Berishën, apo jo? Por ai po të thotë që ti je këtu, Partia Demokratike, duam s'duam ne do ta ketë kryetarin musliman për sa kohë e ka Partia Socialiste kryetarin ortodoks. Këto gjëra janë ndarë me marrëveshje kur nuk hymë në luftë civile më 1991-92. Se ishim prag luftës civile atëherë ne. Ju ju atëherë ju s'ishit. Hmm? Pra ne morëm masat, mos kishte përplasje. Nëse ke vënë re, për shembull unë i them diktatoruc, i them uh, Ramiz Alisë. T'i them unë tash atij ndjesë pastë, dritë pastë, nuk mund t'i them dot se se më ka vrarë gjyshin mua. Pra, në një farë mënyrë jam i tronditur unë. Si rregull kur vdes tjetri duhet t'i thuash që hajde. Hajde, mo, ndjesë pastë. Të paktën duhet ta thuash këtë. Pra, kush e di që do të vish të kontrollosh Partinë Demokratike? Sokol Olldashi, unë ja kam thënë dhe kështu. Për Sokolin them unë, dritë pastë. E them se e kam patur mik Sokolin. E kam patur klient në bar Capricciosa. Ai mendonte se ngjante John Lennon në dijeninë time. Edhe jeta ashtu i shkoi, si John Lennon. Unë nuk mund të ngre akuza, sepse nuk më takon, por ai është vrarë në 2013-ën në dijeninë time. Më, kështu, në 2013-ën, kur kërkonte të merrte një grup të Partisë Demokratike, ta nxirrte jashtë Partisë Demokratike. Pas atij fjalimit në kuvend që... Partia Demokratike është parti e vendosur me gjakun edhe tonin aty, edhe me gjakun e Azem Hajdarit, kështu që është pak vështirë domethënë të kontrollohet dhe t'i kemi gjithë liderët nga jugu. Shiko, e kemi më fal Guri. E kemi gjithë qeverinë në jug ne? Çfarë po kërkoj unë tani? Unë po kërkoj avokatin e popullit ngjite në veri. Që të kemi baraspeshë, të kemi ku të ankohemi, jo ne si Tiranë, se ne e kena Belinda Ballukun një herë për herë aty. E kemi një herë, s'e ka dhënë dorëheqjen. E po të kemi problem unë i shkoj në zyrë. Mund të kemi një problem, mund të ketë një një po themi qytetar i Tiranës, një problem nuk e zgjidh dot. Që e zgjidh vetëm ajo, unë i shkoj në zyrë. Siç i kam shku Blend Klosit për një problem. Në Durrës, i thash, o do ta zgjidhësh këtu në zyrë, ndryshe kena problem bashkë. Çfarë problemi kemi ta? I thash, kena problem korrupsioni, ose ti ke marrë lek këtu, e unë do i them seancë plenare, ose më zgjidh problemin tani. Ma zgjidhi. Jo, ishte njeri që u anku te unë. Ishte shqiptari i, i, i Iliridës. E zgjidhi. Pra, edhe në këtë rast, ku e kemi ministrën ne? Deri në Tërkuzë, po sipër, veriu. S'ka asnjë ministër në kabinet. Nuk ka asnjë ministër në kabinet. 61 bashki, 5 kemi ne. Po ai, çka ka? 56 ai. Çka do me bo? Do marrë edhe këto bashki tash, djela, komplet. Se do i marrë këto, se është, o mësu do me i marrë gjitha. E do. Ore dhëndër, ore çfarë bën? O e të ki mene mësim. Je duke ra në greminë, s'po e kupton. Unë nuk du të bish në greminë. Nuk du të jesh kryeministri i 35 në burg. Nuk të dua. Ama llogari për parat, sendi i vjedhur, nëse është vjedhur dhe vërtetohet me gjykata, me shtetin e së drejtës, parat këtu 7 herë të vidhet tani ë thesari i shtetit, mbreti nuk vjedh. Pra vim sërish ke referendumi, forma referendare e vendimmarrjes. A ka ngjarje të tjera të mistershme ose që janë të dyshimta që ndryshe thuhet në publik dhe ndryshe janë underground? Po. Edhe për këtë në disa raste Cako ka të drejtë. Cako ka parashikuar. A kemi qenë kundër Covidit? Cako ka qenë dhe unë. Unë në parlament, Cako në publik, apo jo? Pas kësaj, a thamë ne që tërmeti është artificial? Të kujtohet? Ha, 5G-ja, ça është? Më çfarë është? Ne si deputet në ato raste marrim informacion më shpejt se të tjerët. A ka raste të mistershme? Po ka. A mund të hapen? A mund të vërtetohen? Shteti i drejtë, një dhe monarku dy. Edhe këtu unë jam i koncentruar. Shiko se mos ma merrni këtë që du monarke të Albanisë gruan e presidentit Donald Trump, ë? Se mos ta marrin kështu shikuesit. Ajo ka drejtë e vet, le të vijë të bëjë ADN, nëse na del në Iliri, le të na tregojë. I bie që kemi nip djalin e presidentit amerikan. Disa të tjerë thonë që është me origjinë nga Ferizaj. Për presidentin. Nuk e kemi të vërtetuar, ama këto i thotë Cako, këto i thonë disa të tjerë, i thonë. Zoti Gjuzi thënë kjo që kemi nip djalin e presidentit Trump, i bi që ose vajzën kemi mbesë vajzën e presidentit Trump, i bi që vajza po merr tokën e vet, që po merr Sazanin, apo? Pikërisht prandaj e thashë dhe e kape. Jo, ka një gjë. Ne thamë për Melanie Trump është ilire. Okej. Po, ngjashmëria me Teutën është çfarë të them? Është është gen, është gen. Kurse vajza e presidentit është me zonjë tjetër. Pra, nuk ka lidhje në këtë rast. Por mund ta shfrytëzojë lidhjen. Ta themi tani kështu të njerkës, mund ta shfrytëzojë. Mund ta shfrytëzojë. Po pse pikërisht po ndërton Beograd? Ma jep përgjigje? Se nëna e vet çfarë? Është sllovake. Ë? A bëhet fjalë për Ivankën apo jo? A është sllovake nëna e vet? Do të thotë që nëse themi gadishull ilirik, themi pjesë që ka marrë Serbia, po Serbia nuk është gadishull ilirik vetë. Nuk është. Zoti Gjuzi pak ditë më parë është ndarë nga jeta Fatos Nano dhe uh, i është dhënë lamtumira e fundit. Po. Si e patë, po themi, uh, homazhe që u zhvilluan në nderim të tij dhe si e cilësoni figurën e Fatos Nanos? Uh, e para ndjesë pastë. E dyta e kam njoft nga afër. E treta uh, ishte konfuziv. Se ju më pyetët si është figura e tij, ishte konfuziv. Është akuzuar për korrupsion, është dënuar me 12 vite, ka bërë 4 vite, prej Fatos Nanos kemi peshqesh ndërhyrje 007. Athinë, Beograd, Francë. Fatos Nano ka dorëzuar pushtetin kur i është ndaluar një familjar i tij në Francë, që do ta dorëzonte pushtetin. Nuk e ka dorëzuar vetë, se tha jam, jemi 70-70. 70-70 do të thotë ta heq një ty, dhe Fatos Nano e ka tregu këtë. Bashkë me Ilir Metën në vitin 2001 kanë marrë me vendime gjykatash 11 deputetë në Dushk dhe Nikoll Lesin në Lezhë. 12 deputetë. Pra, Fatos Nano ka mbi shpatullat e tij vrasjen e Azem Hajdarit, liderin tonë, ë dhe 97. Unë zgjodha në atë rast të jem në Republikën e Kosovës, se nuk desha ta pranoj ditën e zisë për një kryeministër që nuk ka qenë në nivelin makro, nuk desha ta ashtu, plus një kryeministër që ka thënë që Republika e Kosovës, jo, Krahina e Kosovës ka për kryeqendër, kryeqytet Beogradin. Ja ka thënë Miloševićit, dhe kjo nuk është bë. Unë s'mund ta pranoj. Atëherë unë çfarë bëra? Bashkë me një grup politikanësh, në këtë rast më lejoni ta përmend, avokat Nikolin Staka Dukagjini, Nikoll Gjeçaj, kryetari i asamblesë tonë në Malësinë e Madhe, zgjodhëm që të ishim në simpoziumin akademik për uh, Lek Dukagjinin mbi bazën e kanunit ku u vendos edhe shtatorja në Ferizaj në Shpenadi, në zonën e Shpenadisë, në zonë katolike, u vendos u vendos shtatorja, gjysmë shtatorja mund t'i themi, ose busti, mund t'i thuash, treçarek bust i Lek Dukagjinit. Pra zgjodhëm të ishim atje, nuk zgjodhëm që të mbanim zi për Fatos Nanon, se s'mund të mbaj zi unë për njeri që ka gisht në vrasjen e Azem Hajdarit. Si e keni njohur nga afër Fatos Nanon? Uh, shiko, Fatos Nano nuk mund të themi që s'ishte qytetar i Labovës Kryqit. Vjen nga Labova e Kryqit, Gjirokastër. Ju besoj se e dini historinë e Labovës Kryqit, ku Ali Pashë Tepelena i kaloi në hell nja 300 e sa burra të asaj zone, sepse i dhunuan uh, nënën. Edhe edhe motrën. Domethënë i dhunuan Hankor, Hanko Beleresha, Sultanesha, dhe Shanishan dhe motrën. Ai u hakmor, kur u bë valiu i Janinës, në një farë mënyre, Fatos Nano, ndjesë pastë, do ta themi, unë kam shkruar atje nekrologji, homazh për familjarët. Se kam edhe një njohje me familjarët e tij, domethënë, për të përcjell një ndjesë pastë, po jo dritë pastë. Jo, dritë pastë, jo. Po mos të kishte gisht në vrasjen e Azem Hajdarit, do i thoja me gjithë pasion dritë pastë, pse ai është ekonomist, në një farë mënyre është edhe kolegu im. Ha, është edhe profesori që ka dhënë leksione për ekonominë. Po s'ka mbajtur fjalën për çështjen e piramidave, kur tha në Vlorë që në qoftë se unë tha marr pushtetin, parat do kthehen lek në lek, nuk i ktheu, pra gënjeu. Në konceptin e kësaj do ta mbyll këtë. Ka vënë një herë në lëvizje dhe në lojë Bill Clintonin, Boris Jelcinin dhe Sali Berishën. Kemi qenë në hotel Rogner dhe unë i thash, tani ke Sali Berisha, ke baca, më vje keq. Je në tavolinën time, ai e kuptoi, inteligjent, ok, tha, këtu s'ka vend për mu, po largo. Kam qenë unë, ka qenë një ambasador, ka qenë edhe kryetari, ish kryetari i Partisë Republikane. Ka qenë, më duket edhe Ndre Legisi, po edhe Ndre Legisi ka qenë.